Këtë të shtunë do të tentohet për herë të 10-të konstituimi i Kuvendit të Kosovës. Palët po vazhdojnë të kenë qëndrime të njëjta për sa i përket kandidates për kryetare të Kuvendit Albulena Haxhiu, me Lëvizjen Vetëvendosje që nuk heq dorë nga kandidatura e saj dhe me partitë e radhitura pas saj që e kundërshtojnë bindshëm. Propozimi për votim të fshehtë nuk u pranua në vazhdimin e seancës që u mbajt të enjten. Kundër ishin PDK, LDK, AAK e Lista Serbe. Nisur nga kjo, publicisti dhe veprimtari nga SHBA, Hafiz Shala e konsideron si shqetësuese situatën aktuale politike në Kosovë. Në një prononcim për gazetën Bota sot, Shala ka komentuar përplasjet ndërmjet Lëvizjes Vetëvendosje dhe partive që dolën pas saj në zgjedhjet e 9 shkurtit, si dhe ndikimin destruktiv të Listës Serbe, Serbisë dhe Rusisë në çështjet e brendshme të vendit. Shala ngre pikëpyetje serioze mbi motivet e vërteta të opozitës shqiptare në Kosovë, e cila sipas tij po vepron në unison me agjendat antishtetërore serbe për ta përjashtuar Albin Kurtin nga pozita e kryeministrit. Në kuadër të kësaj, ai thotë se edhe Byroja Shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme po konsiderohet si shkaktare për krizën institucionale e jo Albulena Haxhiu. Ky ligj propozuar nga zonja Haxhiu në seancën e datës 5.12.2024 u miratua me 62 vota për, pa praninë e partive opozitare, përfshirë edhe Listën Serbe, kujton Shala. Publicisti e ka komentuar edhe propozimin për votim të fshehtë për kandidaten për kryetare të Kuvendit, duke pyetur se nëse populli voton fshehtë, pse nuk lejohet të votohet fshehtë edhe në Kuvend? Pa dashur të përzihem në domenin e ekspertëve të drejtësisë, sepse është lëmi e tyre dhe nëse nuk jemi të kërcënuar e të shantazhuar siç ndodh me partitë politike, të cilat për të ardhur në pushtet i urdhërojnë deputetët që të votojnë sipas interesave të tyre dhe e lënë anash popullin të cilit ia kërkojnë votën duke anashkaluar e nënçmuar për interesa partiake e karrieriste. A ka ndonjë vërejtje tjetër ndaj zonjës Haxhiu përpos etiketimit si përçarëse, që mendoj se ajo bashkë me kryeministrin Albin Kurti respektivisht parimeve programore, demokratike e politike dhe njëherësh premtimeve të dhëna sovranit gjatë fushatës elektorale se me çdo kusht dhe pa hezitim do ta luftonin krimin, korrupsionin, pasurimin e jashtëligjshëm deri te konfiskimi i pasurisë së të gjithë zyrtarëve publikë, qoftë edhe familjarëve të tyre dhe palëve të treta, që nënkupton persona të të cilët dyshohet se u është bartur pasuria e zyrtarëve publikë. Këto veprime të guximshme me interes shoqëror mund t'i realizojnë vetëm njerëzit e pakorruptuar, të papasuruar në mënyrë të jashtëligjshme, duke mos e vjedhur popullin, shtëpinë, shtetin, ata nuk dorëzohen as nga shantazhimet. Partitë opozitare të gjendura në një panik se realizimi i këtyre masave sigurisht që do të shkojë përmes gjykatave të cilat gjithsesi duhet t'u sigurohet imuniteti dhe siguria në zbatimin e ligjit, duke e mbrojtur nga kërcënimet e shantazhimet, siç ka ndodhur në të kaluarën, kur disa nga ata u desh të shpërngulen jashtë vendit. Nëse zbatohen këto masa programore, shumë nga ata mund të dalin para drejtësisë, të cilët, përpos kthimit të pasurisë, duhet të përballen edhe me masa të tjera ligjore, deri te dënimi me burg sipas veprave penale, nënvizoi ai. Sipas tij, motoja Albini assesi kryeministër i bie mohimi i kontrollit dhe shtrirjes së sovranitetit të Serbisë nën qeverisjen e tij nga pjesa veriore e shtetit pas 26 vitesh. Okturnët, shpendët e errësirës, pra opozita në koordinim si gjithmonë me Listën Serbe, si garantuese për sigurimin e votave për të ardhur në pushtet, qëllimet e tyre janë të përbashkëta, sipas direktivave dhe apetiteve ruso-serbe me moton Albin Kurti assesi kryeministër, që i bie mohimi i kontrollit dhe shtrirjes së sovranitetit të Serbisë në qeverisjen e tij nga pjesa veriore e shtetit pas 26 vitesh, ka shtuar ai. Tentativat për ndarje të Kosovës. Më tej, Shala rikujtoi edhe tentativat për ndarjen e Kosovës nga viti 99 e deri tek viti 2020, ku protagonist ishte Richard Grenell. Prandaj, sipas këtyre pretendimeve të palëve të interesit, është që të rikthehet gjendja e mëparshme në veri, duke nënkuptuar ndarjen sipas dakortimeve të ish udhëheqësve të pasluftës, të cilët qysh në vitin 1999, me ndihmën e agjenturave të huaja, U pajtuan që veriu të ndahet, duke e penguar popullatën shqiptare të kthehet në shtëpi dhe tokat e tyre në pjesën veriore, duke i shndërruar në emigrantë në pjesën jugore të qytetit të Mitrovicës. Kjo vazhdoi me 2020-ën, kur u caktua takimi me Aleksandar Vuçiç në Shtëpinë e Bardhë në prezencën e presidentit Trump, pasi ishte arritur pëlqimi paraprak për ndarjen e veriut, ku opozita kishte zhvilluar takime të fshehta me ish-ambasadorin në Gjermani, më vonë edhe të deleguarin për çështje Dardane Richard Grenell, ky i fundit në një deklaratë të dhënë për median, pas akuzave se ishte i angazhuar për ndarjen e Kosovës, ai publikisht u prononcua: Nuk shkova unë në zyra të PDK-së dhe LDK-së për t'ju thënë që ta ndani Kosovën, por ata erdhën te zyra ime në Berlin e më thanë se jemi gati ta ndajmë Kosovën, shton Shala. Sipas tij, ngjashëm ndodhi kur dy përfaqësues të PDK-së u takuan me disa zyrtarë të Parlamentit Europian, duke iu kërkuar që masat sanksionet ndaj Kosovës të mos hiqen, qëllimi për të dëmtuar Kurtin pa menduar se po e dëmtojnë popullin dhe Republikën e Dardanisë. Pse e gjithë kjo këmbgulje e opozitës që Albin Kurti assesi mos të vijë në krye të qeverisë? Për Serbinë dhe Listën Serbe, e kuptueshme, sepse këta veprojnë sipas diktatit të Moskës, por pse opozita shqiptare është aq këmbgulëse në këtë drejtim? Përpos turpit, është e rrezikshme dhe e papranueshme për çdo shqiptar. Bashkëpunimi politik e biznesor i ish-presidentit e ish-kryeministrit, të cilëve ardhja në pushtet iu sigurua përmes votave të organizatës terroriste Lista Serbe, e cila nuk e njeh Republikën e Dardanisë, nuk i pranon shërbimet zyrtare shtetërore dhe i injoron ato në mënyrë nënçmuese e poshtëruese, nuk mund të kuptohet. Asnjëra prej këtyre dy ish-udhëheqësve shtetërore as opozita aktuale shqipfolëse nuk e ndalon bashkëpunimin me këtë organizatë, edhe pas të gjitha krimeve të kryera nga kryeterroristi Milan Radoiçiq në Gjakovë e Dukagjin. Përkundrazi gjetën forcë të bashkëpunojnë ngushtë dhe ta mirëpresin në zyrat më të larta shtetërore, shton ai. A mund të thuhet se ish-udhëheqësit shtetërorë e politikë dhe të tanishmit në krye të partive opozitare si trashëgimia e atyre politikave janë të shantazhuar nga Serbia për veprimet e përbashkëta kriminalo-korruptive, për të cilat Serbia përmes shërbimeve të saj sekrete posedon informata me të cilat i kërcënon se do t'i vijë do t'i bëjë publike, pyet Shala. Të gjithë kundër Albin Kurtit, ja pse? Ai rikujton se Aleksandar Vuçiç publikisht iu kërcënua bashkëpunëtorëve shqipfolës se do t'ua bëjë publik emrat e secilit prej tyre, prandaj ky rrysh i paparë dhe i fuqishëm i opozitës së bashkuar kundër Kurtit e arsyeton brengën, mbase edhe të vërtetën se diçka monstruoze po përgatitet kundër shtetit dhe individëve, qoftë edhe me kërcënime fizike anonime ndaj tij. Oligarkët vendorë dhe në mërgim të bashkuar janë në vlugun e veprimtarisë kundër Albin Kurtit, që mos t'i mundësohet të ulet në karrigen e kryeministrit për mandatin e tretë, sepse ai çplotoi këta oligarkë lakuriq, që nga themelimi i bizneseve të tyre të regjistruara në Serbi deri te keqpërdorimi i mjeteve të kompanive dardane, duke u shkaktuar dëme të mëdha financiare deri te bankrotimi i disa prej tyre. Publicisti shqiptaro-amerikan thotë se partitë politike, përmes oligarkëve me të cilët bashkëpunojnë duke i financuar e kontrolluar ato, si dhe disa të ashtuquajtur analistë dhe disa televizione e portale të njohura për opinionin dardan dhe më gjerë, shtoi ai. Sipas Shalës, ish-udhëheqësia shtetërore e partiake, disa në Hagë e të tjerë në liri, pa mëshirë e vodhën këtë shtet dhe popull, pa u skuqur fare. Këta që janë në liri përpiqen para masave qytetare e sindikale me kritika për gjendjen e rëndë ekonomiko-sociale, pa menduar fare se ky popull e di se kush janë hajnat, multimilionerë, por pse heshtin? Dua të theksoj për herë të parë publikisht se pas 27 vitesh pune në vendlindje nuk e kam shfrytëzuar të drejtën e pensionit. Për herë të parë pas luftës kam shkuar në vendlindje, pasi pata një rast vdekjeje, Më pyetën nëse e marr pensionin sikur të gjithë të tjerët. U thashë se vërtet nuk mund të bëj një gjë të tillë, pasi ndodhem në SHBA dhe si do të më shikojë punëtori, punëtorja, ose sikur unë të isha në vendin e tyre, kur t'u them se ku jetoj. Tani i pyes këta që u pasuruan duke vjedhur vendin dhe popullin, të cilit i takojnë, a nuk turpërohen për hajninë megalomane? Duke ia marrë një pjesë nga ajo që i takon fëmijës, pensionistit, veteranit të vërtetë, skamnorëve që jetojnë në ekstreme sociale, u shpreh ai. Sipas Shalës, ka disa arsye pse opozita u hasmua me Kurtin kryeministër. Sepse, ai ua hoqi nga duart terminalet private, ua ndërpreu bizneset ilegale, ua hoqi tenderët përmes të cilëve u pasuruan dhe u fuqizuan aq shumë saqë tani i drejtojnë vetë partitë politike ku bëjnë pjesë. Në të kundërt, asnjë vendim nuk guxojnë ta marrin pa pëlqimin e tyre. Ata të cilët ai i zbuloi dhe ua ndërpreu këto keqpërdorime e abuzime të frustruara që praktikë mbi 20 vjeçare e toleruar dhe e përpjekur nga ish klasa politike shtetërore, deklaruan se në zgjedhjet e 9 marsit, më parë do t'ia japin votën një shkjau se sa Albin Kurtit. Merreni me mend. Po krijohet një narracion bullizimi politik që sjell përçarje dhe nxit veprime në stilin e harambashëve që nuk njohin kushtetutën, ligjin dhe shtetin, duke u ngritur mbi to. Është interesante që këto rrahagjoks nuk e patën guximin të largojnë zyrën paralele serbe në zemrën e Drenicës heroike, përderisa Kurti largoi të gjithë nga veriu i Mitrovicës, përfshirë edhe këtë në Drenicë, shprehet ai. Publicisti tregoi gjithashtu se kush po e pengon zhbllokimin e institucioneve dhe pse partitë politike opozitare po insistojnë në përfshirjen e faktorit ndërkombëtar, respektivisht ambasadën amerikane, siç e quajnë ata, figurativisht Dragodanin. Kjo tregon se ish udhëheqësit e paaftë, të korruptuar dhe të shantazhuar janë shndërruar në pakurrizorë në dëm të shtetit, duke bërë lëshime ndaj Serbisë, duke nënshkruar marrëveshje dhe dokumente me pasoja fatale për të ardhmen e vendit, me të cilat po ballafaqohemi sot. Siç që ceka në këtë artikull të shantazhuar nga Serbia, nuk kanë qenë në gjendje t'i kundërvihen me argumente, prandaj kanë pranuar gjithçka. E pranuan kërcënimin në trupin e Dardanisë, asociacionin e komunave me shumicë serbe, në anën tjetër me Amerikën, në gojë gjoja si pro-amerikan, vodhën pa mëshirë, duke përkulur me stilin lepe-peqe, jo për ta kundërshtuar atë, Amerikën, por për të mbrojtur interesat e vendit përmes argumenteve duke e paraqitur Serbinë si agresore me pretendime territoriale. Miku ynë historik e shpëtimtar e di këtë, por pyetja është, cili është qëndrimi dhe angazhimi yt si përfaqësues i shtetit dhe popullit tënd? Ata heshtin. Një gjë është e pakontestueshme, pa sovranitet të plotë në tërë territorin e vendit, në kuptimin e zbatimit të kushtetutës dhe ligjeve, pa ndërhyrjen dhe përzierjen e Serbisë përmes organizatave terroriste, Lista Serbe, dora e zgjatur e saj, që qeveria Kurti 2 ia hoqi nga dora, çdo ndihmë apo donacion ekonomik që do ta pranohej në këmbim të sovranitetit do të ishte kalim në një agoni të rrezikshme për vendin, theksoi ai. Prandaj, Shala thotë se sovrani duhet të përcaktohet për një shtet të pavarur e sovran apo për një gjysmë shtet me Serbinë tutor dhe okupator në të ardhmen. Me Albin Kurtin kjo kurrë nuk do të ndodhë, sepse ai kurrë nuk do të dorëzohet para asnjë presioni, duke zbatuar filozofinë e njohur të presidentit Trump, America First, për Kurtin vlen Dardania First, Dardania e para. Opozita për këtë arsye i frikësohet zgjedhjeve të jashtëzakonshme, sepse nuk ka guximin e as moralin për një qëndrim të tillë. Këta që thirrën në luftë që e bën dhe e çliruan vendin nuk po e shpjegojnë se si ai moral u zbeh para magnetit të lekut, kapitalit dhe epsheve për pushtet. Populli duhet të zgjedhë në mes të Albin Kurtit kryeministër dhe një shteti sovran apo opozitës me Serbinë brenda, me asociacionin sipas kërkesës serbe, që nënkupton një shtet me sovranitet të kontrolluar dhe të kufizuar nga Serbia dhe aleatet e saj. Përgjigja dhe përgjegjësia është e juaja, përfundoi ai.